Përshëndetje miq të dashur. Shkojmë në videon e radhës në Debat Plus. Vlora Çitaku nga PDK-ja. Edhe nuk e di, me thonë që e ka zonë Ramazani, s'e di, ama nuk është ka din që po fol, se fort ma palon Ramabaja. Po miq, shkojmë të dëgjojmë pak e të diskutojmë së bashku, sepse nuk shkon kështu Shkojmë kur kemi marrëveshje politike. Dhe pyetja që duhet të shtruhet është pse Kurti nuk don marrëveshje politike? Pse ai nuk dëshiron që vendit t'i jep institucione? Boll mirë po të thotë Ermali, nuk ka nevojë, sepse e bën vetë. Çfarë pyetje është kjo që po don ti? S'po të kuptoj Vlora. Shkojna miq? Pse, po pse nuk don, se Prap. ai e din që me dy të tretat është për të marrë dy të tretat, Në asnjë duhet të shtet ketë evropian marrëveshje. nuk shtrohet kështu Vlorë. Ngoni miq. Vër besë kështu Parti që shtrohet. fiton 51%. Po s'pja Nuk konteston askush. diskutohet pse për marrëveshje Jo po i konteston. Presidenti nuk është produkt i marrëveshjeve politike, është i Po i konteston sepse me konë që nuk i konteston, nuk i thonë këto fjalë. Një, e dyta me konë si PDK që nuk i kontestoni, kishit votu, kishit bo marrëveshje politike, po jo interesi, marrëveshje interesi. Nuk është marrëveshje, po bojna unë ti marrëveshje, amo livadhin mue. Unë e du kryeministrin apo presidentin, pa marrë parasysh, edhe pikë. Kjo s'është marrëveshje. Kjo nuk është marrë, të në arë veç marrëveshje s'është. Këto, i ka, këto intriga tua të juvet, i ka kuptu populli moti. Të AAK-s, të LDK-s, i ka kuptu populli moti. Moti, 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 o, o. Shkojna miq. një logjike të shëndetshme të koalicion të strukturimit dhe Po thuja. veprimit institucional. Po pra. Po pra, zgjidhej Po nuk është presidenti i tur, Gjermanisë nuk është- njeriu që kurrë s'kish pas asnjë librez Po kemi- të askujt. Po që ato pe propozojnë? Do të thonë, propozimet, Po, Kuptoni, propozoni emra. Zoti Kurti Presidenti ka aktual i propozuar Gjermanisë ka qenë udhëheqës i shërbimit BND-s, ka pas libreza kurrë. ë, nuk është një dy kandidatura janë dhënë në Kuvendin e Kosovës. ë, Po, dakord, Zoti jam që Rama do Baja Po, o shumë e vërtet, që i ka qitë Albin Kurti dy emra, masi, masi që ju nuk i keni qitë asnjë emën, ky ka bo dy emra, e ka mundësue për me zgjedh një president, mos me blloku kuvendin. Shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Sikur ju të kishit dhënë emrat, numër një, e kishit hiq fajin pe juve, e kishit ra lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurtit. Këto kishit marrë plusa kohë shumë. Mirë po ky e ka qitë këtë emën pe zori. Se nuk ka dashur blloku kuvendin, edhe ka thonë, hajt, si që ka spjegu dhe vetë, e din edhe ti shumë mirë, e din edhe kryetari juaj, Bislimi, ai po e harroj emrin, kështu që nuk mundi me thonë, nuk mundi me thonë që nuk ka thonë, ose nuk ka, nuk, nuk po don. Ju jeni ata që s'po doni. Ju jeni, ju, ju këta. Shkojna miq? Kandidatura janë me libreza të lëvizjes Vetëvendosje. Shumë e vërtet. Zoti Shumë e vërtet. Edhe unë jam kundër. Dhe zonja Fatmire Kollçaku, ata kanë dhënë emra me libreza. Ne nuk na është mund, dhënë mundësia që të jepim emra fare. Këtu s'është e vërtet, se Bedri Hamza ka thonë, unë e due blanko, të jep emrat, ti mu mi jep votat, 38 vota, edhe me nënshkrim, më herët e the edhe vetë, edhe shkojna përpara, e që kështu s'ka, vallahi. Ja s'ka. Pe qes pitën, mi dithi me marrë vetë. S'ka ashtu. S'keni vota jo, s'keni... numra për ato, për ato. A, baba po, Albini po, ai ka numra, do. Edhe zgjedh. Shkojna miq. Nga ne nuk është kërkuar kandidat, nga ne është kërkuar kundër kandidat. Pse bre, pse bre, pse bre, pse bre, pse, pse bre, s'po thu realitetin. Qysh bre s'u kërku kandidat sa herë ka bo takime kryeministri me Bedri Hamzën. Se pari s'më kujtohet emri që bllokova. Hajt tregom. S'po të vjen turp pej vetvetes, si Vlora Çitaku, m'i thonë këto fjalë. Qëtu e kam një macë edhe e tipin të besoft. Be, po të garantoj që s'beson. Edhe që s'din me folë. Po me një një shumë mirë. Shumë nivel të ulët jeni ra. Por keqare pe thom. Se unë kam qenë me, me konë opozitë tamon, që duhet. Opozitarizëm duhet me pas, pa tjetër. Ama jo kësi opozitarizmi me rrena. Jo, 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 absolut. Se kështu veç pe ngritni Albinin. Për besë po. Kështu veç pe ngritni. S'bon, shkojna miq. Dat, sa për t'ia përmbushur aspektin formal dhe procedural zotit Kurti për të hyrë në garë. Okej. Vetëm 120 regjia për me kalu te Bekime. E tash miq e demantojmë na se çka ka thonë, çka ka lyp Bedri Hamza e çka po thot kjo. Shkojna miq. Duri Ermal, me ardhë Bedri Hamza dhe me thonë që unë i kam 22 deputet, ti mi jap mu 8 nënshkrime për me propozuen një emër, ama mi jap edhe plus 30 nënshkrime tjera për me propozuen kandidatin e dytë, edhe më garanton ti mu që njonin prej qëtyne dy emrave ma bon president, ama emrat s'muj me t'i kallzu, i merr vesh në seancë. A s'është çmenduri qikjo? Qysh mrrihet një marrëveshje politike qët formë? Faleminderit. Kërkesën e PDK-së e ka quajtur Arbëresh Kryeziu. Mbase edhe për shkak të gjuhës që kjo gjuha e shpërfaq. Jo, jo, e mos e përzi gjuhën. Gjuha është politikisht. Jo ndrysh. Mos e mos e se jo jeni mësu me dredhe me s'dredhe. Shkojmë? Mendësinë. Nuk është çmenduri të të kërkosh marrëveshje politike. Po jo nuk po dini. Jo, s'po dini. Hm, që s'po dini? Nuk është marrëveshje politike, oj zoj. Unë edhe hiq. Qysh? Çfarë marrëveshje? Ku? Pff, hin ku të dush. Në rrjetet sociale, hin në libraria, ku të dush, çka të dush, në ChatGPT, në Google, ku të dush, hin, në YouTube, ku të dush, nuk mundesh ti me gjetë dikon që thot, që t'jap drejt ty, e thot marrëveshje politike edhe fito ti. Aty, aty që do marrëveshja politike, oj zoj. Marrëveshje politike është që na jem qëto të dytë, edhe qëto të njëanshëm. As prej qësajna, as prej qësajna, po të njëanshëm. Ama jo që kë jemi, edhe hajde tash po hina dhe po flasëm. E duhesh patjetër me, me ma votu, edhe me dhonë 38 vota. Kjo është ofertë, Nëse kësaj i thojnë ofertë, mu më thirrin Bill Clinton ashta. Miq të dashur, kjo ishte video për sot, mirupafshim, vizitë radhës, opozitë. Like, share, like, share.